mirën se vetë. Ashtu po. Kishte atë lumshin. Po lumboshi më. Lumboshi gjithmonë. Jam mosh frem jam. Sa rrot kje ditë, a? Ai zot. Valla jeni aksion. Zot jam mosh. Përdet për organizatorët që e ka bo këtë banë. Është zim krasnisi. Ky unë zim krasnisi i palashëm gjithmonë. Ashtu, ashtu, bashkë me ju. Bau pon ju, asun që më kërkushe. Zimi, krasnisi e venit. E, me sa perdhe ma. Ja, ja, ja. Gore. Ai, mantë si tutë ajo kanë, ato tani e djush, nuk i vuri po tani. Ne do të di gjatë. Çfarë? Inim sutura prank.